Del Mavona, ma cosa sei? Io ero in classe di sempre sabato. Të dashur qytetarë të Kosovës, ju jeni marshi i fitores. Populli i Kosovës sot është plot shpresë dhe shumë i vendosur për një ndryshim të madh. E larg këtij ndryshimi ne jemi vetëm 2 ditë, sepse në 12 dhjetor do të fitoj vetë populli i Kosovës. Me 12 vjetor do të vinë pushtet ata të cilët janë të drejt. E kur të drejtit vinë pushtet, a i din ku shkojnë hajnat? Ku shkojnë hajnat? Lëvizja vetë vendosje është të vendosur me ndërtu shtetin e Kosovës dhe me zhvillu vendin tonë. Ne duam drejtësi dhe demokraci. Sa i përket drejtësis, ne kemi posë qëfar institucione e qëfar lider kemi. Populli i Kosovës nuk është pyet kur për kur gjo. E lëvizja vetë vendosje, po hen institucione, për me akthy institucionet popullit. Popullit Kosovës do t'ja kthejmë shtetin, do t'ja kthejmë buxhetin dhe do t'ja kthejmë dinjitetin. Miropofshim me 13 në fitoren tonë të madhe. Lëvizja vetë vendosje. Beson se shteti i drejt është shtet i së drejtës. Prandaj ne do të angazhohemi për sundimin e ligjit e jo për sundimin e të fortit. Ne do të angazhohemi që të lumtojmë të gjitha krimet e luftës dhe pajtorët të dënohen. Sepse asë një pjestor i ushtrisë apo policisë serbe nuk ndodhet në burgjet e Kosovës për krimet e luftës së fundit. Kurse burgjet tona janë burgj me ish luftarë të ushtrisë luftarët Kosovës për kinëse krimet e shkaktuara gjatë luftës. Ne jemi për ndryqimin e fatit të pagjeturve, sepse ajo nuk është plagë vetëm dyme i familjeve, po është plagë e hapur e gjithë Kosovës. Ne do t'i luftojmë strukturat paralele të Serbisë. Ne do t'i zhbëjmë ato. Ne do t'i volumptojmë të gjitha procedurat e shritjes së pasurive tona natyrore të kompanive shoqërore dhe publike, për shkak se deri më sot ato nuk janë shit, ato nuk janë privatizu, po ato janë pleshkit. Ne do të angazhohemi që të hulumtojnë priardhjen e pasurisë së politikanëve
dhe persona publik, për shkak se ata nuk u pasuruan me djerëz, po u pasuruan në kurist poplit. Ne do të luftojmë korupcionin vendës dhe atë ndërkombëtar, pasi shohim ngushtë të lidhur. Ne do të luftojmë korupcionin politik dhe atë ekonomik, si dhe do të luftojmë kontrabandën e mallrave, se Kosova është shëndru në një vrim të zezë të kontrabandës në Evropë. Ne do të hulumtojmë dhe ndalojmë të gjitha aktivitetet e shërbimeve sekrete të ilegale, qofshin ato vendore apo të huaja. Ne do të hulumtojmë bashkëpunimin e persona publik apo privat, apo thënë shkurt spionëve të Serbisë në të kaluarën dhe të mirë. Prandaj, më 12 vjetor, dini e votoni, bëjë një referendum për të drejtën apo për krimin, për të drejtën, për poplin apo për hajnat, për hajnat. Prandaj, votoni numri 40, votoni vetëvendosjen. Përshëndetje të gjithëve. Kosova ndërtoi dhe mbajti ushtrinë në kushte lufte. U krijua ushtria sepse ajo ishte vullneti i popullit. Nga populli lindi